Edi Rama në 10 qënë e liderve botror më interaktiv në Facebook. Kryeministri Shqiptar Edi Rama renditet në 10 qënë e liderve botror, si një nga politikanët më interaktiv në faqin e ti në Facebook. Listimi është bërë nga Tuiplomatsi, institucion që monitoron rrjetet sociale të liderve dhe organizatave në të gjithë botën. Presidenti Amerikan Donald Trump është mjaft efektiv në Facebook, thot faqa. Por nuk mbetet pas as kryeministri indian. Renditja vijon me kryeministrin e Kambodxhës, i cili është në vend të katërt me 36 milion ndërveprime, ku përfshihen pëlqimet, komentet dhe shpërndarjet. Ai shpesh ndan foto të familjes së tij, të gruas dhe nipit. Gjithashtu, lidhje direkte i mban në faqen e tij. Transmeton ndeshjet e futbollit e të tjerë. Lista vijon me presidentin e Argentinas, Mauricio Macri, atë të Kanadas, të Kenias, dhe i fundit në 10 që renditet kryeministri shqiptar Edi Rama, me më shumë se 13 milion ndërveprime.